بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد Të ndëruar gjëmëtli, unë dalëm sot me një hadith fjalë të pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam, në të cilin pejgamberi alaihi salatu wasallam në ka paralemruar për veprën më të ligë të cilën ka mundësi me ba njeriu si individ dhe shoqëria si tërsi, e cila vepër nëse merë për masa dhe bëhet pjesë e pandashme e një gjemati, e një komuniteti dhe shoqërie, atëherë vetë se i kanë dhënë Allahut leje që Allahut i shkatron ata. Dhe Allahu ka shkatru para neve popuj, ka zhduk Zoti jonë të bare kjo e tjara popuj të fuqishëm, me civilizimet mdoja, me takatet mdoja, të cilat vetë Allahu i ka furnizua ta me ato takate. Mirë, po kur ata kanë bëhë zullum, si shtot Allahu Gjellë Gjellalu, kur ata bënën zulum, ne i kapëm, sepse Allahu ka bo liq, ja ka bo vetës obligim, që pa drejtësit me i këthin ven. Aty ku është ke lvija pa drejtësit, Zotë ja ka bo obligim vetës me i këthi drejtësien ven. Qofë në këtë dunja, qofë në akhiret. Ka transmitu Imam Muslimin nga pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam, se ka thënë alaihi salatu wasallam, itë të kudhulme, ruajuni zulumit, ruajuni zulumit, sepse zulumit ditën e kiametit është terë, ersira. Pasaj ka thonë alejhi salatu e selam, vëtë të kushuh, dhe ju ruajuni kopracis lakmitare, ruajuni me menuve që për veti, ruajuni që ti ta zish këtë dunjaja dhe kërkush mështë këtë tjetër, ruaju që ti mështë i zish të tjerët të zotët e të drejtave, thale i salatu e selam, sepse popujt para juve janë shkatruar me qfarë? Me kopraci. Me kopraci. Tha, si shkak i kopracis kanë bo zulum, i kanë bo halal gjaqet e njëri tjetrit, dhe i kanë bo halal haramet e Zotit Gjellë Gjellalu. Kjo hadith të ndëruar gjëmatli, është baza me të cilën Allahu Gjellë Gjellalu i trajton njërzit. Sot të flasim, rezumeja asaj që ka folëm, edhepse tema është shumë e gjanë, por që ta përthekojmë me disa fjalë. Kjo hadith në tregon se ka shumë zullumqarë që në sure të parë, në pamjet parë, doke njërës të shkelt. Pra ka zullumqarë dhe vogli, doke në si të shkelt, po janë zullumqarë, të cilët kryojnë zullumqarë të mdoj. Cilët janë ata? Ata janë të cilët zullumit nuk i thojnë zullumë, pa drejtës nuk i thojnë të pa drejtë, të pa drejtit nuk i thojnë i pa drejtë, e legjitimojnë zulumin e zulumqarit dhe thotë për veti, unë s'jam zulumqar. A ky po? Apo, do më dha njeriu e hek barën prej vetes, ama nuk i thotë zulumqarit atë çka duhet. E Allahu Gjellë Gjellalu u tha, në mizanin e drejtësisë nisojini, vetë se ki e ka karrikën gnetin atan, ti s'ki para i ka pare, s'ka dalim. Ti më konë vend këtina, e banë të njëjtën, pra i e zulumqarë në formatin e vogël. Pa gjithë qka është më interesant, dhe gjënë e Kur'anin Allahu Gjellë Gjellalu. Allah i ka dhënë në Kur'an, banor e gjenemit dy palë. Palat së në ka qujtë, e ledhine stek bëru. Ata qka ishin të bëvoj. Kishin pushtet, kishin pare, ekstumeral, kishin fuqi.
Dhe pala tjetër e gjehenemit, se tjetë ma shumë, e ledhine stu dhejfu. Dhe se të ishin dobet, dobet, tu dit janë gjehenem. A di qka më interesant? Këtë zullum qartë e vogli, edhe në gjehenem, faj një gjujnë të mdojve. Shumë interesant. Faraoni është kulmi i zullumit, apo? Kur t'hinja në gjehenem, ata të veçlit i dhojnë, mus mu kanë ti nësë kishmi arë këtu. Mus mu kanë ti nësë kishmi arë këtu. Shiko mencija e një zulumqarit shkelt. Edhe këtu së ne ka thonat qka duhet, asa tje së ne thotat qka duhet. Qka ndodhë? Qka i thot këto të mdojt? Së mdojt, qka i thonë? E nahnu sa të dhënakum, anil huda? A ne ju kina nal juve për uzimit ta? Ti t'ka arë për nga mërë? T'ka arë Kur'an? T'ka arë hadith? Ka nërë ulemat, ka nërë këshila, a unë e të këmë nërë ti, musë më kanë ti i drejta. Këta njërë që ka mënë, këto mundon me varë zulumin veçti një njëri. E Allah dhëtë, ja, sa atë njëri kush e prodhoj, kush ja mundësoj atë njërit më po që aqimatë. Kush e le zulum qarë, i cili kur kush su një thotë mos, kush, mi thonë kejtë mos, a mund banë zulum qarë? Ebu Bekër Siddiku radiallahu anë. Kur e murë pushtetin edhe u po khalife i muslimanve, khutë bën e para, di që tha, o ju njërëz, më është dhanë muë udhëhecia, zdo me thanë që jam më i miri për juve. Qëka ju tha? Qëka ju tha? Shikoni këtë, se aj nuk ishtë dhullum qarë. Tha, ati uni ma ata'tullah e fikum. Këtë fjalë, me dhe shkruje me altan me qëka të dush. Ska fjalë më të madhe që kjo. Tha, Ebu Bekër Siddiku radiallahu anhu, tha, o ju njërëz, ngomni si të ngojë Allah, e mosu ngomni se se ngojë në Allah. Pse me të ngunë e ty? Qka e banë? Vetë se i e manalta. Disa njerës vetë se ka morë një posët, une vetëna, po pse me mu vetë ti? Qka i e ti ma i malë se une? Veç me një kriterë muna me di, a je i drejtë? Si tjetër ish drejtë, në ngojna. Qka tha Ebu Bekër Siddiku? Si tjemi drejtë, e qysh me matë? Me li zotë i gjeli gjelalu. Atër ngomini, e nëse nuk jam i drejtë, tha shkarkomni. Shkarko, pse? Sepse nuk duhen e mu kanë dimtartë i zulumit dhe nuk duhen e me majtë në front duke qenu në zulumqarë. Djetarët e kanë thanë një fjallë shumë të madhe në qeshtin e drejtësisë e zulumit. Ma e men, shkrujen trunk ta, shkrujen zemër. Kanë thanë djetarë, Allahu e nimon një shtetë pabesimtar të drejtë me një shtetë zulumqarë musliman. Janë bërë dhe sondajë e sot në botën arabe. Sondajë, testë. Njështë i vetë, a ki qef me jetu në Arabi, a në botë atjera, në botën evropiane e kështu më ratë. I një mëri madhë kanë thonë dojna me hikë për këtë. Pse? Pse a nuk ka ati ma shumë gjamia, a nuk ka ati ma shumë islam, e kështu më ratë? Po, pse zulumi është shumë ma i madhë. Zulumi është shumë ma i madhë za ajo shka e përitoj njërë. Andaj Allahu Gjelle Gjellalu një stikë të tonë e ka ma mos me dash zulumi. Tha Allahu Gjelle Valë në Kur'an, në wala jadhlimu rabbuke ahada. Andaj që të cohuni se Zoti juve nuk ju ban zullum heq. Kur kujna? Pse ka thonë këta? Kur njeri rrethohet me zullum, qka thot? O Zot pa, ka be dikun që s'ka zullum, a dhe të une? Të une s'ka zullum. Andaj që ka Allahu Gjelle Gjellalu se e bani të ranë zullumin, i një mën pa besimtarit, mbi besimtarit. Ma di ka thonë pengamberi sallallahu aleyhi sallam, ma di që kanë gjeri ma Mahmedi në mustedin e tina, ka thonë aleyhi salatu selam, nëse një pabesimtar, shkënë që thonë pabesimtar, si besën Allah taj, një musliman e shkel, i ban zullum, e ka dhe një post e shkel, tha dhe aj lutët, ozo, shka të ndodhë me, pëse më ban zullum ki? Tha pengamberi aleyhi salatu selam, dëshën e këta, kjo e keqja zullumi, dikush thot, a unë jam musliman, musë më gjenë gurgja, apo, si kur të thoshin për shemull, apo muslimani, kështu, edhe duke gjenë. Shikosh ka thot aleyhi salatu selam, tha Allahu i përgjigjet në këtë dunja, jam arhakin, kujtët jam arhakin, një besimtarit, pse, se ka po zullum, e në ahirat i ndajnë udhët, në këtë dunja, ti, që këtë du është thuj, unë jam kështu, unë jam ajësë, nëse ke bo zulum, Allahu Gjelle Gjellalu ka mu hak mirë. Nasi shëshri, shkat dush me nëmajt balin, sejsh dhe tanë kohën, nëse kure qojna balin, dal në bojna zulum, Allahu nuk na nanimon. Andaj sot musliman nuk ju zbret Allahu ndim, a dim se bojna zulum, se bojna zulum, bojna padrejci,
E pasaj thojna, po na muslimave pse Allahu sa nimon? Allahu nuk nimon vesh me islam. Allahu nimon me islam dhe drejtësi. Islam dhe drejtësi. Andaj, zulumi në Kur'an dhe hadith pejgamberit alayhi salatu wasalam është gjëja më e ligë që ka mundësi me ndodh një shoqërie. Po u përli me zulum, pastaj asnjë tjetër nuk na garanton neve. Hadith tjetër nga pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe me këtë e përfundojna çështja e zulumit, është çështje e madhe, do ta vazhdojmë me lein Allahu te bareke ve te ala xhuma. Të tjera, erdhe Abu Bekr Siddiku, njëri më i mirë pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe i tha ja Rasulullah. Çikon, tha ja Rasulullah. A më mësën një lutje muë dhe qanë të shka. Qiko? Ebu Bekër e Siddiku, i cili ka thonë alej salatu selam, i pari njeri i në gjennet mas muë. I pari njeri. Dhe ne e kena obligim me besu se Ebu Bekër e Siddiku a njeri maj mirë pikit sahabeve, pikit muslimanve, sa tjetë bota. Mirë. Tha e Rasulullah, a më mësën një dua ta luti shpesh Allahun me ta. Qka i tha? Tha thuaj. Qiko? Tha thuaj. Allahumme, inni dhalemtu nefsi dhulmen këthira, fëgfilli. Tha thuaj, o Allah, o Zot, une shumë i kumbo zullum vetë vetës. Falem, o Zot, se gjuna dhe shti i falë. Ditarë kërë kanë mërë këtë adit, kanë thonë, njerit matë mirë që ka eksistën, kërë ka thonë, më mësën i doa, që i ka thonë me mësëm, thuj, kujta ti thonë, Ebu Bekri, nuk ka atje një zullum qari madha, po, Ebu Bekri, njerit ma i mirë. Dersa ka thonë alej salatu selam, këti njerit së një dalë hakësh. Qëfar njerit dhe më ka një njerit që Muhammedi alej salam i thotë qëti njerit së një dalë hakësh. Qësë mira më ka po së një dalë hakësh. Ka po shumë, ja po. Mirë po kër është raporti me Allah, unë qëka i tha? Thuaj, o Allah, shumë këmë po zullum. E kësha ka po e po këri zullum? Njeri ju për nga natyra e ti anën. Apo? Dhe e kipa në gjuhën e njerës dhe thotë, unë kur gjanë s'ku mba. Apo, ose e thot me fjallë, unë kur gjanë s'ku mba, ose jep me gjezë që unë s'ku mba kur gjanë. Kjo janë ma zullum qari piketve, ta dini. Kush e mohon zullumin nga vetvetja, kush e mohon zullumin nga se aj, karakteri ti, atëhere, ta dini se aj është i përlimi ma shumëti me zullum. Andaj, djetarët thanë, shëqiria, kur pastrohet për i zullumit, Allahu Gjellë Gjellalu e ullëzën rrugën e gjennetit. E lusmi Allahun që Allahut na ban prej të drejtëve dhe të na largon nga zullumi. E lusmi Allahun te bareke ve teala që Zoti jon xhel xhelalu mos na ban zullumçar as të mëlej e as të vegjël. E lusmi Allahun te bareke ve teala që Zoti jon te bareke ve teala kurdo që ka zullum Allahu ta largon. Zullumçarët ndër me vetit i shpartallon. E lusmi Allahun te bareke ve teala që Zoti jon xhel xhelalu musliman kudo që Allahu të ndihmon. Fukarat, bonjakët, skamnorët Allahu ti pasuron. E pasanik për musliman Allahu ti ban të gjimet. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala ashrafil khalqi wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqad qala azza min qa'ilin fi kitabihi al-'azim ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka al-hamidum majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم عليك بالظالمين، عليك بالمفسدين الذين يفسدون ويجرمون في الأرض بغير حق يا قوي يا متين. اللهم رحماك بيتام المسلمين، رحماك بأرامل المسلمين، رحماك بالمسلمين مستضعفين من المسلمين أينما كانوا يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.